Përshëndetje të gjithëve, mirë se takohemi në këtë njësi mesimore, ku si që shohim do diskutojmë rreth shqiptimit të CH dhe SCH në gjuhën gjermane. Pra, ashtu të si që dhe e kemi përmendur, në vazhdimësi të këtyre mesimeve, neve jemi duke diskutuar rreth shqiptimit, dhe më thënë, të disa grupimeve të shkronjave dhe se si shqiptohen faktikisht ato kur ndodhen në fjale kështu me radhë, edhe nga ato që i kemi mbajtur ato mësime, e kemi pa, do thot, kemi marrë shembuj të ndryshëm e kështu me radhë, që të lehtësohet shqiptimi, leximi, njërë sa me adekuate. Pa dyshim, neve do të kemi akoma probleme, në kuptimin problem për e quaj ashtu, do thot mangësi në të shqiptuar, në të lexuar e kështu me radhë, mirë po hap pas hapi duke përsëritur sa më shumë, shpresoj të përmirësohet kjo gjë. Pra, të shohim tani disa rregulla që kanë të bëjnë me shqiptimin e CH dhe SCH. Nëse CH thot paraprihet nga A, O, U ose A, U, atëherë është më rënd në shqiptim. Do me thënë, si më rënd në shqiptim. Shqiptohet, nuk shqiptohet sikur se h, por sikur se h duke e prekur me gju si për qilëzën, në këtë mënyrë. Do me thënë, shkronja h dhe e prekim qilëzën me gju. Qilëzën, dhe thot si për. H, do me thënë, h, h, h. Dhe thot pak sa e rënd në shqiptim, sikur se e grë, duke i grithur, nëse mund të themi kështu. Do më thënë, kemi disa shembuj këtu. Por prandaj kemi thënë që është më rënd në shqiptim. Das Loch. Das Loch. Do më thënë, nuk themi Das Loch, por themi Das Loch. Das Loch. Das Loch, vrima. Das Loch. Si që shohim pra është më rënd në shqiptim. Das Loch. Das Loch. Apo der Kuchen. Der Kuchen. Ëmbëlsir. Der Kuchen. Der Kuchen. Ose tek fjala auch. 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 Dhe më thënë e shohim që është au për para cëhës. Ose tek der Kuchen. Për para cëhës është u, ose tek das loch, për para cëhës është o, pra das loch, vrima, der kuchen, mbëlsir, auch, po ashtu, ose gjithashtu, në këtë kuptim. Kurse, nëse cëhë paraprihet nga i, e, aja me dy pika, uja me dy pika, ose oja me dy pika, e, u, a, u, pra me a me dy pika, e, i, a, i, e kështë më radhë, pra nga këto. Atëherë lexohet më lehtë, pra si hë, më lehtë. Sikurse tek fjala ich, ich, un, ich, pra nuk themi ish, ose ich, por ich, ich, hë, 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 lehtë, ich, ich. Ose, si që shohim tek fjala tjetër, lächeln. Lächeln, do më thënë nuk themi lächeln, ose lächeln, por lächeln, hë, hë, lächeln, buzëqesh, pra buzëqeshja, për të buzëqeshur, lächeln. Do më thënë kishim ich dhe lächeln. Apo të këfjale a fundit, që kemi marrë shembul, der Bereich, der Bereich, hë, der Bereich, dhe më thënë shqiptohet me letë, është për qëllim hapsir, vendi, zonë, hapsira, der Bereich, der Bereich. Ndërkohë që kemi raste kur CH kombinohet me S, dhe më thënë kemi CSH, CH dhe S në fund, më falni, CHS, CH dhe S në fund,
Athelle zot si kse, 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 kse. Do më thënë, kështu shqiptohet, kështu lexohet. Do më thënë, shqiptohet si kse. Pra, kur është c, h dhe s në fund. Pra, pas ch-s vjen një s. Do më thënë, kemi der Fuchs. Der Fuchs. Shiko, interesant. Der Fuchs. Do thënë, edhe mësojmë gjëra të reja, por edhe mësojmë fjalë të reja. Kjo është një përparësi e madhe. Do thënë, edhe me përsëritje, janë gjëra që, çfarë, që mësohen, përvetësohen. Çfarë përsëritet, ngulitet, thuhet. Do thënë, me përsëritje, gjërat vihen në binar, si thuhet. Do thënë, themi der Fuchs. Der Fuchs. Dhejl, pra, është për qëllim. Der Fuchs. Der Fuchs, dhel pra, apo das Wachs, Wachs, das Wachstum, das Wachstum, është për qëllim rritje, zhvillim, das Wachstum, apo wechseln, wex, ks, ks, wechseln, ndroj, pra për të ndruar, të zem për të ndruar paratë. Exchange, do më thënë ndryshimi, ndrimi i parave, ose ta ndrosh një poq elektrik, e kështu më radhë, kur dëmtohet prishet, si themi ne. Pra edhe njëherë, nëse CH kombinohet me S, do më thënë pra kemi CH dhe S, do thëtë, ledzohet si KS, dhe kemi marrë këta tre shembuj, der Fuchs, der Fuchs, dhe ilpra, das Wachstum, KS, KS, das Wachstum, rritje zhvillim, wechseln, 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 ndërroj. Ndërkohë që sa i përket shqiptimit të SCH, nëse SCH është në një rrokje, atëherë lexohet si SH, SH. Do të thënë nëse SCH është në një rrokje, atëherë lexohet, shqiptohet si SH. Tazëm, kemi marrë disa shembuj dhe kemi der Sh-Sh, der Schnee, bora. Der Schnee është për qëllim bora. Der Schnee, bora. Di Schule, Sh-Sh, di Schule, shkolla. Di Schule, shkolla. Di Schule, shkolla. Pra shohim që është në një rrokje dhe lexohet shqiptohet si sh, pra di shule, shkolla. Apo mission, mission, për të përzier, pra përzijej, mission, mission, përzijej. Der Schnee kishim dhe di shule më përpara. Kurse, nëse s është në njërin rrokje, si që shohim dhe më thënë, kurse CH në tjetërën, si kurse tek bis, hjen, ledzot si SH, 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 se disa thunë bis shen, bis shen, por është gabim, pra po themi bis hjen, bis hjen, dhe më thënë SH, SH, ledzot dhe më thënë si S dhe H, H, e lejt, ein bis hjen, pra pak ose paksa. Do të thënë bishen. Bishen pak. Pra nëse s është në një rrokje, kurse ch në tjetrën, sikurse tek bishen. Bishen pak. Ndërkohë që kemi pra rast kur ch paraprihet nga një bashkëshillore përveç s dhe sc, që kemi thënë lexohet si s. E mbret, ashtu, dhe nuk është bë, si që mund të mendojnë disa, atëherë lexohet si h, h e lejt. Pra, themi di milh, di milh, di milh, qumësht është për qëllim. Pra, qumësht është për qëllim. Ndërkohë që tek disa fjalë që janë të huaja, nuk aplikohen këto regula, do më thënë regula të cilat vetëse i përmendëm, ta zem si që edhe mund të përmendim këtu një fjalë, pra fjalën kaos, das kaos, das kaos,
Pra e shohim që nuk aplikohen këto rregulla që thuje i përmendim ne në këtë njësi mësimore që është përsej të këtë pëlqyer dhe ju lus të përsërit një mënyrë që ta mësoni dhe ta përvecëni sa më mirë shqiptimin e CH dhe SCH në gjuhën gjermane. Pra das Chaos, të më thënë kaosi, është që fjalë si e huaj dhe ka disa përjashtime se janë disa regula mbi disa të tjera në këtë mënyrë. Shpresoj pra të edhe njëherë të këtë pëlqyer kjo njësi mësimore për më shumë linin do një sugjerim, do një pyetje, kritikë, kështu më radhë. Deri në njësin e arshme mësimore, qësë.